Në nisje të turit treditor në rajon, Ministri Jashtëm Igli Hasani gjatë konferences me homologen kosovare Donika Gërvalla u pyet për rrezikun e sulmeve të tjera si ajo që ndodhi në Banjsk pak muaj më parë. Hasani tha se Serbia duhet të heqë nga loja qesharake duke dërguar ushtrin në kufirin me Kosovën. Bëjmë thirrje gjithë aktorëve dhe faktorëve që jetojnë në shekullin 21. Nuk i çohen ushtri Fqinjit, no? Te kufiri. Po askush nuk duhet ta vazhdojmë këtë lojën që është qesharake, që garancia më e madhe për integritetin dhe suverenitetin e Republikës Kosovës është NATO, ku dhe Shqipëria është pjesë. Duke ju referuar zhvillimeve gjatë vitit 2023, ministra e punëve të jashtme të Kosovës Donika Gërvalla tha se Bashkimi Evropian nuk ka qenë në gjendje të detyrojë Serbinë për nënshkrimin e një marrëveshjeje me Kosovën. Do të vazhdoj BE-ja me ledhatimin e Serbisë, e rrezikut real që vjen nga Serbia, apo do të ketë një ndryshim në qasje, që ka një lëvizje të ngadalshme rreth një strategjie të re. Nga Nati Hasani tha se 2024 është një vit i rëndësishëm për faktorin ndërkombëtar. Por është një vit i rëndësishëm për gjithë faktorin ndërkombëtar, ka zgjedhje në Bashkimin Evropian, ka zgjedhje në Shtetet Bashkuara të Amerikës, dhe këto janë momente të cilat ne nuk duhet t'i humbasim. Kosova po kryen detyrat e saj, që liberalizimi i vizave do t'i japë një impakt të ri